Në kuadër të aksionit kombëtar të pastrimit, Bashkia Pogradec ka nisur pastrimin e një prej akseve më të rëndësishme në Juglindje, Qafthan Pogradec, e cila ka edhe një trafik mjaft të lartë lëvizje. Në statusin e tij, kryebashkiaku i Pogradecit Ilir Gjakolli, teksa flet për punën që po kryhet, lëshon edhe një apel për ndotës e rrugës që janë drejtuesit të automjeteve apo pasagjerët. Ai kërkon prej tyre të tregojnë qytetari dhe maturi për të mos e ndotur këtë rrugë. Vazhdojnë pastrimin e aksit rrugor që Qafthan Pogradec në kuadër të punës për zbatimin e planit kombëtar të pastrimit. Punojnë si tan ka nisur nga puna për pastrimin e mbetjeve të hedhura për gjatë 23 kilometrave të kësaj rruge. Një ditë si pastër është detyrë të cilën ne realizojmë jo thjesht në sezonin turistik, por në çdo ditë të vitit. Prandaj një apel qytetar shkon për drejtuesit e mjeteve mos i thithni mbetje gjatë kohës që lëvizni në këtë aks rrugor.